530 e studenti janë regjistruar në fazën e parë të aplikimeve në Universitetin e Korçës. Janë 26 programe të ciklit të parë bachelor dhe 7 programe të studimit 2 vjeçar profesional. Sipas rektorit Dimitri Bello, regjistrimet e raundit të parë vlerësohen të konsiderueshme në krahasim me vitet e kaluara. Por edhe këtë vit, sipas rektorit, vjet re një preferencë nga studentët e degëve të infermierisë, mamis, teknologji informacioni, financë dhe ka më pak kërkesa nga studentët në degët e mësuesisë, duke nisur me gjule të e deri tek fakulteti bujqësor. Kjo e ndikuar nga nota mesatare e vendosur këtë vit. Më të preferuara janë degët e infermierisë, të cilat janë në kuota pothuajse të realizuara, plotësuara, mamis, financë, kontabilitet, teknologji informacioni, edukim fizik si degë relativisht e re, është viti dytë. Pra në gjitha këto, synohet të regjistrohen në programe të cilat e mendojnë që kanë të ardhmen në mbarim të studimit, të programit të studimit. Dhe më keq, pra që ka ende kuotat lira, janë pjesët e mësuesisë, gjulje tërsi, kulturë frenge, që janë edhe tek fakulteti bujqësisë, agroushqimi, menaxhim agrobiznes, matematik fizik, pjesë e mësuesisë të cilët penalizohen, ta themi, edhe nga VKM-t, nga vendimi i Këshillit të Ministrave për një mesatare. Pra mund të jetë mesatare si gjithë të tjera, të cilët për këtë vit ishte 6.5 për arritur regjistrimin në universitet. Dhe pastaj mund të vendosen filtrat në nivelet e tjera, në masteri profesional ku ata dalin vërtet mësues. Krahasuar me vitin që shkoi ato, regjistrimet janë shumë më mirë, pak të nga sa kam informacionu, dhe pritshmërit janë, kemi regjistruar dhe i tani 531 student, në vitë parë, bachelor janë 429, pjesët e tjera janë në programe 2 vjeqare. Kanë betur ende 638 kuotat lira të cilat pritet të plotësojnë në fazën e 2 dhe të 3 të regjistrimeve, e cila nisë në 30 shtator dhe vazhdojnë deri në 9 shtetor, e do të ketë 5 faza 28 orëshe.